Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Donald Vesha dhe Bora Zemani janë kryefjala e çdo lajmi. Dyqja tashmë po shijojnë marrëdhënien e tyre, ku së fundmi aktori humor ka publikuar një video ku tregon se si po e shijon fundjavën me partneren e tij. Donaldi ka postuar një video mbi fanin të Borës, cila shfaqet në një lëndin me bar, por jo vetëm kaq, pasi Donaldi e ka quajtur atë gos fshati. Siç duket, çifti po kalojnë momentet më të mira në praninë e njëri tjetrit.